Dje në emisionin Ora Skaner, golashënuesi më i mirë i kategorisë superiore në futboll, Xhevair Sukaj, foli për fitoren e rëndësishme të skuadrës së Partizanit përballë Skënderbeut Korçës, por gjithashtu ai analizoi edhe lojën e Demave. Partizani përveç dy golave ka pas edhe 5 raste të tjera për gol. Po ta shohësh pjesën e parë. Ti dalësh Korçës 5 herë, 5 raste golit dhe 2 bash edhe 2 gola shtatë, unë mendoj që Partizani ka bën një lojë të shkëlqyeshme. Nuk duam ja ul vlerat as ekipit Skënderbeut. Por unë mendoj që ne ishim më mirë fizikisht. Mtej Shkodrani ja faturoi suksesin e kuq mes fushës së tij, që fituan sfidën me mesfushorët korçar. Partizani e fitoi ndeshjen nga mesi fushës. Po nuk e përmend. Nuk e vë ndyshim, nuk mund t'ia uli vlerat si shkemi si Lilet. Nuk e përmend. Por jo, jo. Nuk ka problem. Mund thash që Partizani sot nuk e fitoi as nga mbrojtja, as nga shtypja nga mesfushorët. Mesfushorët, siç thaj përpara, kanë lvizë tmerrsisht, shuqur Zotit. Edhe nena një munën shumë, si Daja, si Batha, si Trashi, edhe Mazrekaj, duke përfutë edhe Fejzullahun që ishin lejtarët. Përsa i përket titullit kampion, Sukaj theksoj. Unë mendoj që Partizani është për kampion. Kujtë e thojnë gjithë dhe edhe fitore e sotshme, tregoj se jemi për aty. Gjithashtu me Ngjarashi, analizoj dhe rivalin për titull, Skënderbeun e Korçës. Skënderbeun e kam thënë tash disa javë se nuk është i pathyeshëm. Guptimin që nuk ka ekip në botë sa që është i pathyeshëm. Jo ti jetë Skënderbeu, që ka 5 vjetë histori, apo ja. Që t'jemi realist. Ashtë ekipi më i kompletuar për momentin, ashtë ekipi që i ka dublu gjithë vendet, në më thanë, ka pothuajse 22 lojtarë gatshëm për loj, edhe nuk është se unë ja vej neshës 3 ditë për para që ka luj, dhe më thanë, se a i pata alternime në mjet lojtarëve, dhe nuk është se i kishtë edhe nga logja. Përfundimisht, Sukaj foli edhe për problemet e mëdha të skuadrës së tij Vllaznia, që po kalon situata të vështira në futboll. Me që e përmendë se nuk shkova te Vllaznia. Mu më kanë marrë në telefon, maso ka bosh, ka qenë ka mesi kurrikut, ë. Me kanë marrë në telefon dhe më kanë thënë nuk ka zgjat bisedë më tepër se 20 sekonda. Dhe më kanë thënë a do vish te Vllaznia? Po hadi kam thënë se po flasim me kështu se isha në moment isha i lirë, priça për me ikë jashtë. A dëmorë dhe s'dëmorë, në thuj sa dënë, edhe po flasim. Rëdhoj, thamon, unë e kam bërë venin vetës në futbol, që të pakte më ullë të volin, a dëmorë dhe sa dënë, a tek dënë për me eshtu. Ata mëllën, unë i kërkuve, thosh, po me që ka puna kështu, i thosh, ata lekë që mi kini marë për karton, që më përashtut, kundër neshës me Skënderbeun, që se kam folas njerë, pse u përashtova, dhe morën 50 mirë, nuk mi morën, po mi vjallën lekë. Ti kisha bërë 8 neshe 9 gola të vit dhe mu Vllaznia mi vjalli 50 mijëra. Ato drejtuza që janë edhe sot bashkis. A ka ngel në njëja, nuk i kam idejnë, më tha. Dhe ato po këto nuk e miratun një budget për lejtar shkodon që të vishin. Kishe Vucën, kishe Likin, kishe Suken, kishe Nikin, kishe Hasanin, kishe Demen që largunën me i, kishe Tafilin, kishe Gocën, e kishe ekipin për mendimin tim 6 vendet e para me këto lejtare kishe majtë. Edhe asë një lejtarë nuk kërkon të ata shifrat sa të sferike, sa kanë mërë të lejtarë që kanë nërë të shi. Sa aty ki lejtarë të pagumë dhe nga 20 milion lek, 35 milion lek, kontratat. Pavarësisë si marrin, se në ka rase që edhe nështë atë në ekipe tjera si marrin lek. Shko dra për mendimin tim, futboli dojnë për mu privatizu. Por kush me e marrë këtë privatizimin e Vllaznisë? Edhe bashkije për mendimin tim, dojnë që t'ja heku këtë përgjithësi vetës. Nuk pëjdan kërë bashkise, se unë mundim i dalë kundra, ma ta që më kanë bo. Ideja është edhe bashkia e Shkodrës e don me hekë këtë përgjegjësinë nga vetja vet për me dhënë dikujt. Ka pas disa oferta, jam shumë dieni dhe kanë kërkuar lek, i kanë kërkuar 10 milionë aksionet, i kanë kërkuar shumë gjëra dhe nuk kanë rënë dakord.